mësojmë një personazh dashur për juve, për te asaj shfaqje saj para ekranit edhe do mësojmë detaje prej fëmirisë saj deri tash. Çka ka ndërtuar karrierën e gjithçka tjetër, i themi mirë se na ke ardhur zonjës Shqipe Pantina. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesën e zonës, është kënaqësim të qenë me ty. Ty përveç që don ekrane, unë e di që prej fëmijët e ke dashur shumë ekranin. Në fakt edhe ke kthyer shumë televizion krahasim me fëmijët e tjerë dhe gjuhën angleze, ai tregon ashtu që super me televizionin. Am don ekrani, ajo mu nuk di, them drejtën, mund ta thoni ju tjerët ose publiku që ka kohë që mshe në kapacitete të ndryshme qoftë. Duke qenë por kryesisht në emisione politike, por nga një herë edhe natyre si kjo, por po është të vërtetë, unë gjithmonë e kam dashur ekranin dhe gjithmonë kam dashur të jem pjesë e ekranit. Ka qenë një kohë, një periudhë kur unë kam pasëndruar të bëhem vetë gazetare, të bëhem moderatore e emisioneve të ndryshme televizive, por pastaj duke u rrit me kalimin e kohës, jeta nga njëherë nuk ti ofron mundësi që ti të zgjedhësh atë çka dëshiron, duhet të marrësh nga ajo çka të ofron, por prapë ëndra ime si duke të është realizuar, duke qenë sërish pjesë e ekranit, në si thash në kapacitete ndryshme, ndonë se unë ende nuk kam hekur dorë nga ëndra ka e hmoqme, që një din do shta dhe vetë të jem një koqire ndonjën nga emisionet të natyrës, ndoshta edhe ngjashme, pa dashur t'ju bëj konkurrencë. Emisione familjare, do doja më shumë të bëjmë emisione të cilat mendojnë se aktualisht mungojnë në ekranet tona, që diskutojnë tema të cilat janë përtej politikës, por që në qendër të vëmendjes se kanë individin dhe rolin e ti ose të saj, duke filluar nga familja, por edhe në shoqëri, cilat janë përgjithësi tona që ne i kemi, se cilin nga ne, sepse ne si shoqëri e kam përshtypjen se ankohemi shumë, sidomos në institucione, në shtetë, në shkolla, në tekniku, për çdo gjë ankohemi kur jemi të pak kënaqur me shërbimin që e marrim, por harrojmë të pyesim nëse edhe ne jemi të përgjegjshëm dhe i bëjmë, i kryejmë detyrat tona. Për shembull, ne gjithmonë ankohemi kur shkojmë te mjeku, se mjekët, jo gjithmonë, por ka raste kur ankohemi, por a i përcjellim ne këshilla që ata na japin, ta zem. Ose ankohemi për sistemin shkollor, por a i kryjmë ne detyrat qoftë në kur jemi nxënës apo student, apo dhe si prindër, të cilat i kemi edhe ne kashi sistemit arsimor. E mos flasim pastaj për politikën, për cilën sot do doja sonte ta leja anash, sepse besoj se për këtë temë flasim shumë shpesh, por ajo që ka du të thekse edhe njëherë është që mendoj se duhet të diskutojmë edhe për tema tjera dhe për rolin e se cili qytetar që ka në shoshërin tonë. Gjithëse ne këtu të kemi në konak, kështu që kjo sa i përkat formatit të emisionit, Arbeni po besoj mërët me marë si kërkes kështu zyrtare prej tash për me shqyrtu një format për ty. Shqipe, ju si fëmi, keni shenë në flo kaqurella? Me... Kaqurella, familja em, gjysë ma familjes jenë kaqurella nga nëna, për fatë e keqë ne as kush nga ne nuk kemi trashëguar as sytë kaltër dhe as kaqurelat, po mendoj fëmijët, kemi qenë bjond të gjithë. Unë i ka majtë një kohë të shkurt kaqurela, por artificiale. Kurse plëktëmia kanë qenë gjithmonë të drejta të tilë. E qëshim vajshë artificiale si fëmi, a nuk i ke pa si fëmi? Si fëmi, kur në nga ka bërë, me forma ndryshme si që bëjnë fëmijët, një kohë mas jam rritur, por një kohë shumë shkurt i kam ba të këto parukjeret, por në parim bjonde me së gjelbër dhe flokë të drejta, menoj se kështu jam përveç rrudave këto tyra që ndryshon. Prej e vogël. Besoj se po, nuk kam eksperimentuar shumë as me flokët, por as me diçka tjetër sa i takon fizikut. Nuk jam kundër, natyrisht, mendoj se njerëzit janë të lirë të bëjnë çfarë të duan me trupin e tyre, por natyrisht jam kundër çfarë do lloj egzagerimi. Po mirë, tash ne qojmë me shumë energji, qarë edhe dinamike edhe multitask, e në fakt qojmë aktive në përfusha ndryshme një farë forme. Edhe nëse këthejmë i pas pëmini, është shumë interesante si të ke pas një elan shumë të madhë për lojen, po nuk jem suas njëherë me vozit bicikleta. Kjo është një detaj që ti se pas ka arruar, këtë kemi diskutuar diku tjetër, në një emision tjetër është të vërtet, dhe endë nuk e ka mësuar. Ndonë se... Po, mendoj se edhe fizikisht kam qenë e gjallë, ndonë se më shumë si fëmi, edhe sa mbaj mend vetë, por edhe sa mplasin prindërit e të afërmit e mi, unë kam qenë më shumë e lidhur me televizionin dhe librin,
kam kaluar më shumë kohë vetë, ndoshta edhe për faktin se në familjen e ngushtë un kam pas vetëm 3 vëllezër, motra ime ka lindë me vonë 9 vite pas me dhe ose kam qenë edhe kushërit djem të agjës, tallave kryesisht kanë qenë djem, më pak kam pas vajza me cilët kam mund të bëj lojra të vajzave, kështu që përderisa ata lunin futboll dhe natyrisht mua shumë rrallë me bënin pjesë të lojrave të tyre, atëherë unë mbetesha vetë dhe shumicën e kohës e kaloja qoftë me televizionin, qoftë me librat, por besoj që kam bërë pak edhe nga dëshira. Si thash, në kohën kur kam qenë fëmijë deri në moshën, sidomos në studime, mendoj dhe nga njëherë për këtë qortoj edhe veten, se kam pas më shumë dëshirë dhe kuriozitet për të mësuar gjëra të reja. Në atë kohë, mundësitë vetme se si ti të njihesh me botën, të njihen me gjëra të reja, natyrisht ka qenë libri dhe televizioni për më i kufizuar, sepse kemi pasur një kanal, eventualisht dy. Unë jam rrit me TV-shën, do thot në vendlindjen time kemi pas qasën e televizionit shqiptar dhe televizionit Prishtinës në atë kohë, përderi sa sot mundësit janë kritira. Kemi internetin, ekranet televizive janë pa fund, por për fatë të mirë, ndonë se të kufizuara, por prapë egzistojnë edhe mundësit për të lëtuar dhe disa nga vendet për cilat i kemi parë në televizor, apo i kemi lexuar mund t'i shojmë, apo disa prej gjërave për cilat vetëm kemi lexuar, tani mund të edhe t'i përjetojmë ose edhe t'i bëjmë vetë, varësisht se çfarë është ajo. Kështu që mendoj se kurreshja dhe dëshira për të mësuar gjëra të reja ende nuk me ka kaluar, dhe ajo që ka e di për sigurt se nuk ka ikur dhe vazhdon të rritet në pak, është dëshira për të udhëtuar. Ky ka qenë pasioni jem çdo herë, dhe për të njoftuar me kultura të reja, me njerëz të ri, e kështu me radhë. Kemi me folë në vazhdem, fakt për kujtimet që i kemi udhëtimet dhe ato momente ma pikante që mundën me qenë, se pa tjetër me aq pasion që ndjek edhe të përmbush shumë si aktivitet kuptohet. Po, ndalim e tash të kjo pjesa e familjes edhe pak, ne në ekran mundim me pa një fotografi valje, është një pjesë e familjes Shqipës, se me gjallë se dhe Shqipja përmandi që janë një familje më e madhe, kështu, po e shojmë bashkë me prindrit, apo? Janë prindrit, është mbesa ime si Bora dhe një pjemceni, këta jënë dy mbesa më e madhe, është para, është gëzimi familjes, dhe ceni është nipi i parë. Tani, natyrisht se unë i kam edhe, më duhet t'i numëroj tani sa mbesa, janë gjithsej 6 mbesa, dy vëllezrit i kanë nga dy vajza dhe motra po ashtu dy, dhe tash i kam dy nipë, përderisa ceni ka qenë nipi vetëm, tash e kemi edhe Almirin, Almiri është vetëm 2 vjeç, sa ka filluar të flasë, më heret nuk kemi qenë shumë miq me Almirin, nuk din të fliste, tani kemi filluar ta duam njëri tjetrin dhe të luajmë. Tani edhe ai ka filluar të më thras halla, okay. Më thret gjatë gjithë kohës dhe kur jam në vikend, shohim ai natyrisht se cili fëmijë sot që është i lidhur pas telefonit dhe kemi disa lojra që i shikojmë bashkë, disa nga këto këngët fëmijëve, cizat edhe unë kam filluar të mësoj për shkak ti posh, Baby Shark, janë Johnny, kështu me radhë, cilat fëmijët i dojnë shumë dhe unë me Almirin zakonisht e luajmë këtë Baby Shark pak më shumë. Tash po mundem të paramendu një gjendje, po kënaqë shumë me fëmijët ata që cilin i bot tjetër. Pom. Ne i pam prendrit në fakt Shqipe dhe kisha dashur të ndaj pak për raport me prendrit. Ndoshta një këshillë tyre që ty të ka përcjell krejt tjetër ose ajo pjesa e raporti juaj më i afërt, se kuptohet që vajzat e kanë lidhin me secilin prej prindve, s'mundet me u ndajë. Ja, unë jam fëmija i madhë dhe përveç që jam fëmija i madhë për prindrit e mi, kam qenë edhe më i madhë në familje nga babaj, sepse fëmijë të agjës janë më të rrisë se unë dhe deri shumë vonë unë kam qenë, deri sa ka qenë gjyshja gjallë, gjyshja nga ona e babaj, po dhe me gjyshën nga ona nënës, kam qenë më shumë e lidhur me to dhe me halën, edhe me tezet, kështu që e kam përshtypjen se nuk e kam pas deri vonë lidhjen e nevojshme me prindrit e mi, duke qenë, si që thash, më shumë e rritur ose rrethuar nga të tjiret dhe bilenëna e përmendë dhe këtë, se shpesh nuk ka pas, nuk ja kanë lijuar hapsiren që ajo të shijoj më shumë kohë me mua, kurse tani jam më shumë e lidhur me prind, shumicën e pushimeve unë i bëj me prind, edhe këtu edhe fotografia që ju sa po e treguat, është para 2 javës kur ishim për pushime
në Durrës, në Golem, dhe pasaj rrugës u kthyem për ta vizituar edhe Krujen. Kështu që këto vitet e fundit të paktën një herë në vit, por nga një besa edhe dy herë në vit, jam munduar që t'i kaloj pushimet të paktën nga një javës edhe ditë me prindrit e mi, edhe për shkak të moshës së tyre, për shkak problemeve shëndetësore, sidomos babi, i cili së fundi edhe është bërë operacion, dhe është dashur t'i rrim më afër dhe të tregojmë pak më shumë kujdes për të. Kjo puna kujdeset karshi familjes, ty edhe si fëmiu i madh, po ti çdo herë ke treguat kujdesin edhe sakrificën karshi çdo momentumin në familje. Ndoshta për faktin se unë nuk kam pas familje time, domethënë nuk kam pas fëmijët e mi, pastaj gjithë kujdesi, gjithë vëmendja ka kaluar tek prindërit, edhe tek nipa dhe mbesat, por sidomos tek si Bora. Unë e di se mbesat tjera mund të gjelozojnë pak, apo të ndihen si me thonë, më të lëna anash, ndonë se unë mundohem se të gjitha t'i dua njëjtë, por natyrisht si Bora është ndryshe, ajo është qika halës. Edhe ajo nuk lejon edhe të tjera, si me thonë, t'i anëzojnë hapsirën e saj. Tashma ajo po bëhet gjdojrë më shumë jo më besa ime, por një mike imja, një shoqe imja. Edhe ajo ka filluar t'i dojë ultimet njëjtë si unë. Nuk dija kam dikura unë të këshia saj, por është vetë këshia saj. Por në shumë qështë i kemi shiet njëjtë, dhe kjo ndoshta është e mirë, sepse me siguri edhe në të armen, kur duam të lëtojmë bashkë, nuk do të kemi problem se këtë të zgjedhëm. Në herë në vitin e kaluar kemi qenë bashkë edhe me prindrit e mi edhe me Sibore në Stambol. Dhe e kam pas edhe aty dëshirat e saj janë të ngjashme me mu, ma shumë për turizm kulturor, për natyren, se sa ta zëm për veshjet e këto gjera tjera që janë karakteristik e vajzave të moshës e saj. Mirë, tek po përmandet si Bora, ta shi njoftojme të shikuesit pak me si Bora, ne i kemi një befasi, Amara jemi mirë me zonjë në studio, e ta shojmë nëse jemi okej, dhe përshkojmë me befasin që i kemi për ty, bashkë me si Bora, kemi përgadit një qka, kështu që ta ndjekim bashkë. Përshëndetje kanal Dhejt, unë jam si Bora, mesa Shqipës, ose ndryshe që njohin shumë i ca si Bora, qika hollës. Thanë që sot e keni hollën të mdume në emision, kështu që deshta me e përshëndet, amë për po të kësoj me këty përgjigje, ke njerëzve që më tojnë që jam shumë e fatë që e kom hollë Shqipën. Kështu që po, jam shumë e fatë, se për po të hollë e kom edhe besti, o shu që jam e ma e mira, ku për gjithë shka i drejtuam asoj edhe me në që e kom përgjigjen edhe zgjidhen për gjithë shka. Që në fakt është e vërtit, se për posë që ma gjenë zgjidhjen, bënë më një edhe shumë mirë ku t'folim me to. Amo, qka është ma rëndësishme, është model për mu, është gruja që unë du me kontardmen, jo për ka profesioni, po për faktin që ka mbri gjithë shka vetë, edhe të punu, të mënu vetë, kështu që mënoj që është shumë modeli mirë, jo vesh për mu, po për plët femna tjera. Për posë kësoj, është shumë fan fakti që debatojmë bashkë, është pjesa e me preferume. Edhe menoj që qëtësen e kom prej asoj këtë debatin, nuk e dija ko dhe ajet që ka të shumë qefë sone me debatu, apo përshë të debatu qdo natë, so besoj që po. Unë e fulli me hollën shumë tema ndryshme, edhe ka njerë asë nuk nga përputhë mendimet, amo fjallësoj moj gjithë vëthën vërshë. Se menoj që e ko mirë, edhe kur se ko mirë, e ko mirë. Kështu që jem shumë falen dërru si që është pjesë e jetës tem, është pjesë e familjes tem, edhe është mbite gjitha shumë që e me ma e mirë. Shpresoj që ko mu bo si kur gjysë ma asojnë të ardhmen, shpresoj. Edhe e përshëndes shumë edhe i thonë falen dërru shumë për shdo moment të mirë, shdo dhe tim të mirë, gjithë shka që kem kalu bashkë. Nëse ishtë duhet me cek në moment, momentet këshia kemi shumë pak, po besoj kësha mund me cek veç faktin që kur të këthejmi prej pushimev, ditën e fundit gjithë jena të përlom, nuk e dipse. Nështë ajo dhime nga kalëzun e arsye. Ndëku prej të mira, për mu shdo moment që kalër me to është i mirë, prej kur kam qenë shumë e vogël edhe merkem me vetin punë edhe gjithë shka, edhe zakonisht, shumicën e senëm, kër i këm provu për herë të parë, në eksperiencë të rejë ose qka do qoftë, i më konë me to, kështë që është ndër persona që edhe me deshtë me harru s'kisha mujtë kërë, kështë që falim deshtë shumë për kitë momente. Si po,
ora, shumë ëmbël edhe shumë energjike. Energjina ka marrë prej teja. E ka më shumë se sa unë në fakt. Do shta në moshën e saj edhe unë e kam pas këtë energji. Por, e tha dhe vetë si Bora është qika halës. Unë jam e knaqur që ajo është shumë luftarake në ato që beson. Edhe është gojja e pjekur. Kështu që për këtë punë besoj jo vetëm unë, po dhe prindrit e saj dhe gjithë ne jemi krenarë se mendojmë se është e gatshme të përballet me sfidat e jetës që do presin, sidomos vitin e ardhshëm kur ajo do bëhet studente dhe besoj se do t'i rritet përgjegjësia dhe shpresoj dhe po mundohem ta drejtoj atë sa mundem, por natyrisht duke ja lënë zgjedhjen asaj që edhe ajo t'i futes botës mediale, ndonëse po heziton, por po shikoja tani tek po flisë dhe në fakt po ka talent edhe ajo për të bërë një moderatore ose gazetare. Mirë, kjo ka qenë biseda fundit që e kemi pas, e kam pyetë se a ke fillu të mendosh se çfarë do të studiosh dhe pse s'po mendon për komunikim dhe media sociale, edhe i thash filloj me ndonjë se kjo është tema që do të doje, është mirë me gjuhën angleze dhe kjo më gëzon, do më thonë është gogja jo si motra vetë, Vlera fletë shumë e rrjetë shumë anglisht, e ka si gjuhë parë më shumë, por edhe si Bora që ndronë mirë, arsyja e tha që pse përlohemi, kur të kthemi nga udhëtimi, nuk e di, sepse ajo vonohet me u bo gati, zakonisht. Edhe në të majtë gutë se, plus e ka stresi se unë zakonisht duhet të japë makines, kështu që, po, ka ndonë dy herë, kur para se të njësim, unë jam mënë hajde gutë të boni gati se po këtejnë i shpejtë. Ta është i bura, po e dhe ka është ju në visë po dënë me pranu, po më do këtë ajo, kështu një e drisoa. Po, Shqipe, kjo puna e gazetarisë, që po e shetë talent të si bura, dhe këto e ndoshta ka marrë për te, se pak njerës e din që ju këni qene edhe reportera gjatë. Po, gjatë kosë luftës. Unë kam pas fillu karierë me një nga gazeta ditore, s'po i bëj marketing tani, sepse si shash gjithmonë e kam dorë punën e gazetarisë, arsyja pse nuk e kam vazhdu jenë dyje, para edhe për shkak se fillova pasaj me organizata ndërkombëtare, mor një tjetër, po edhe për faktin se unë kam qenë gazetare, kam shkura në kone luftës, dhe në atë kone nuk ka pas për të shkrimet mira, lajmet mira për cilat duhet të shkruajmë dhe njën nga lajmet për cilat unë është dashur të shkruaj dhe cilin ma kanë bajtur fshet kolegjet e mi me cilit në atë kosh përndarmi informacione, ka qenë edhe lajmi për vrasin e vllautit. Kështu që aty në një farmyre shuar ajo dëshira jenë për të vazhduar me tutje, sepse para mendoj kur ti duhet të shpërndash lajmin për cilin ti vetë ndjesh e të rënditur, ndjesh shumë e pikluar, e mërzitur e kështu më radhë. Kështu që e di se më vonë pas ati lajmi, unë e kam shkruar një lajmë tjetër për disa tjerë cilë pashtu ishin raportuar që ishin vrarë në luftë, por që rezultuan të gjallë dhe për mua i mbetët shkrimi me i mirë, kur kam thënë se janë 2-3 emra, që kam thënë se këta janë të gjallë dhe këtu ndodhen, sepse në atë ko ishte ko luftë dhe shpërndashin edhe lajme që nuk ishin të konfirmuara. Por ajo më ka dhënë një ndjenjë që jo çdo herë ti do t'i bësh të lumtur dhe të gëzuar njerëzit me lajme që do t'i japësh. Shpesh ata do të ndihen keq, të mërzitur, të pikluar. Dhe për kundër faktit që lajmëtari nuk i ka pajet, si kur e ndihen, si më thonë është njeriu për i cili ti e ndëgjon ose e lexon edhe paka shumë pa të drejtë edhe e fajson. Natyrisht se kjo nuk do duhej të jetë penges, ndoshta për të tjerët që duhen të bëhen gazetarë, sepse jeta i ka këto, ti duhet t'i japësh edhe lajmet mira, edhe lajmet këqija, po për mua kanë ndikuar që të mos vazhdoj me tutje me profesionin e gazetarisë. Humbja e vllaut mundet mu marrë edhe si një kthesë kështu në jetë, si pritëm? Natyrisht, humbja e vllaut ka qenë kthesë edhe për të mirë edhe për të keq. Një kohë familja jonë e ka vuajtur, natyrisht ditë më shumë pas shlirimit, sepse gjatë kohës luftës ne nuk e dinim nëse edhe ne të tjerët do shpëtonim, por pasi mbaroj lufta dhe ne filluam të bëshim bashkë, unë me motrën ishim në Shqipëri,
Vllau tjetër ishte në Norvegjinë atko, vllau bujari, vllau i dytë ishte këtu me prindrit. Pra një kohë ne ishim të shpërndarë, gjithë familja ngushtë. Po ashtu familja gjerë ishte shumë e shpërndarë. Dhe pas luftës ku filluam të bëshim bashkë, mungesa ti njëhej ndjej edhe më shumë. Por njëtën kohë ne vazhdojmë të jemi krenarë, se ai ka shku për lirinë e këtij vendi. Edhe që më ndru tash në këtë moment pa kohën e bisedës, se po e shohim që emocionet edhe spodonet mbajtin emocionet sot, e kemi edhe një befasi tjetër. Për ty kuj dje, tash emocionet kalojnë një vel tjetër në këtë moment. Vale, a je gati? Përshëndetje Teze, unë sot doja të thoja që rrallë herë ekzistojnë persona ashtë pozitiv, ashtë të dashur, ashtë të zgjuar dhe ashtë gazmor, ashtu si që je dhe ti. Unë ti e njerë një që unë e shumë vetëm kur të rritëm, shpesoj që dhe unë kur të rritëm të bom ashtu si ti, e dashur, e zgjuar dhe punëtore, të duashëm. Teze, unë ti e nëna e dytë që kam, që më respekton me dashuri. Ti e njeri më i dashur që kam, ti më je vullnet me ata që duat të arri. Teze, ti e shumë pozitive, ku të rritëm duat të bëhem si ti, të jem e sjellshme si ti, të jem e zgjuar si ti, të jem punëtore si ti. Faleminderit që më edukove, faleminderit për gjithë shka me dashuri, Ardeja. I love you. I love you, auntie. Këto janë dy vajzat e motrës. Lorena ka ditë lindjen pas dy ditësh, kështu që Lorena uri me ditë lindja dy ditë më herët, por teta do të vijë edhe të ta uroj ditë lindjen edhe me datën 15 dhe pas si borës, ajo është mbesa e radhës, kurse me Arden, si edhe me mesa tjera, dhe po fillojmë të komunikojmë anglisht do ere më shumë, në fund të ajo, I love you and ti, pak sepse ato vetë po duan të mësojnë, pju duket vetja me cool, me interesant, kur flasin anglisht, por mendoj së është mirë që fmitejn kura johan të mësojnë edhe gjuhë tjera. Unë jam shumë e lumë tërse ato janë shumë mirë me mësime. Ardeja po ashtu është vajzë e mbëll me dashur. Lorena, kemi një pasion të në gjashë me Lorena, një duam lullet që të dyja. Dhe shpesh edhe bisedojmë, sepse edhe jo tani ka filluar të kultivoj lule, ka filluar të bëje mbëlsira, pra ka filluar të futet në botën e të rriturve, kurse Ardeja është shumë interesant, ka një pasion të veçan për sportet, jo vetëm në biciklet, por është shumë e zonja në si quen ato me rolera. Dhe ndonë se ka pak, është buqko kështu, është pak pesh, dhe unë shpeshere këshiloj të hajmë me pak makarona. Ajo prap ka pasion për sportet, të cilin nuk e kam pas dhe shpesh ja kam zili. Po, ndryshe lajnë që duan më bozite, nga ala profesionalet edhe më arrit. Po, shi që, unë jam shumë e dashur me mbezat e mija dhe nuk i qortoj, ose shumë rrali qortoj. Zakonisht ju japë komplimente dhe fëmijët në këtë moshë këtë duam. Do të këtë këtë qërtojnë, pas kam bo diçka vajhale. Shumë të madhe. Unë këtë bisedë shpesh e kam edhe me motren, me nusët e vllaut edhe me nënën. Ju tham që edhe kur i qërtoni, është mirë që qërtimit bëhet në formë të këshiles, më shumë se sa të bëhet pse bërë, ose në formë si që fatkecisht është njëra më shpeshe. Disa nëna, jo të gjitha, dhe shpresoj se kjo me kalimin e kohës të largohet, por shpesher i qortojnë fëmijet, mendoj unë, më shumë se sa duhet, pa ju të reguar fillimisht se ato vetë, ose ata vetë në përgjësi, ta kuptojnë se ajo që farë kanë bërë është gabim, dhe mendoj se duhet të fillohen këto metodat e shpërblimit, edhe të qortimit, të dënimit, po të forma tjera jo duke i friksuar, sepse nga një herë edhe i friksuar. E mos flasim, unë shpresoj se të mos ketë rastet e tila, që edhe fëmijët të rafen, edhe kjo të kuptohet si diçka normale. Mendoj se kjo pa tjetër duhet të hiqet si metode edukimit e fëmijëve.
Po, ndryshe Shqipe ne më herët bisedum, fakt, për udhëtimet, në kontura më të lehta, e tash me undal me i trajtu, një farë forme, që është kuptimi më i bukur që e ke, ose në ai moment më interesant që e kishë ndoa, ose bashkë me si borën që e ke udhëtimet, po edhe udhëtimet prej të parave që i ke realizu. Ku ke qenë prej të parën, tërsa që... Udhëtimin, po, udhëtimin tim të parë kam bërë në Vjenë, në vitin 99, mos gabosh, apo 2000, në atë kohë punoja me OSB-n dhe kisha shku për një trajnim atje. Dhe po, natyrisht ishte udhëtimi im i parë me aeroplan, që kisha hipur në aeroplan, dhe të shosh një qytet si Vjena, që është edhe sot e kësaj ditës, është jashtëzakonisht qytet i bukur, dhe më thonë, pasi kishim kaluar një periudhë të vështirë, të luftës, të vuajtjeve, të shkoje në një vend, në një kulturë, në një gjallëri, dhe më thonë, qyteti kishte shumë gjallëri dhe prej aty pasaj ne kemi shkuar në një qytet më të vogël për ta ndjekur këtë trajnimin. Me pasaj kam udhëtuar edhe për punë shumë, e kam pas fatin dhe i kam ndjekur në fakt edhe punët që ofrojnë më shumë udhëtime, trajnime, por kam udhëtuar edhe për pushime. Nuk e di a ka ndonjë që e veçoj, sepse thash kam bërë atë shumë. Ndoshta një që do e veçoja është udhëtimi vitit kaluar me prindrit e mi dhe me siborën e Turqi, në Stambol. Jo për faktin, sepse unë kam qenë edhe me herë në Stambol, po për faktin se jam di mirë, se kam shku me prind edhe me borën, edhe faktin se ata e kanë shiju shumë. Ndoshta kanë ecur shumë dhe prindrit e mi u lodhen dikur, por e kam pas se e kanë shijuar dhe e kemi biseduar që do shkojmë sërish ndoshta pranverën e ardhshme, sepse pandemia pastaj i kufizoi udhëtimet, por po edhe Stambol është një qytet shumë i mirë që ja vlen për të vizituar, por gjatkohës unë studimet e mia master i kam mbaruar, programi ka qenë i tillë se ne kemi udhëtuar në vende ndryshme. Baza ka qenë në Graz, në Universitetin e Grazit në Austri, por ligjëratat i kemi mbajtur edhe në 3 shtete të tjera. Është një qytet i vogël që quhet Bolzano në Tirolin jugor në Itali. Tiroli është mes Austrisë dhe Italisë dhe ka qenë për një kohë edhe, si më thon, territor konflikti mes këtyre dy shteteve. Pastaj Barcelona, që është qytet jashtëzakonisht i bukur, dhe Luksemburgu kemi më ligjëratat, por Barcelona ka qenë sepse ndonë se ishim atje për ligjërata, por edhe kemi shijuar dhe imaginoje kur ti je me kolegë student, ne ishim student atë kohë, kemi qenë rrët 20 student të vendeve të ndryshme të Evropës kryesisht, e kemi pas një nga Amerika dhe një nga Australia në fakt. Studentët tjerë kanë qenë kryesisht nga Evropa dhe unë kam pas një shoqe të Tiranës, si miken më të mirë, Erionen, ajo tani jeton në San Diego dhe me vonë kam shku ta vizitoj atë edhe në San Diego, edhe kam pas një shoqen nga Moldova edhe një nga Austria, ne kemi qenë Margaret edhe Olesa, me cilat pas studimeve një kohë edhe kemi komuniku, tani ko pas kohë për shumë rrallë komunikojmë në Facebook, për derisa me Erionen takohemi sërish, unë e takova atë në janar kur ajo ishte për pushime në Shqipëri dhe shkova në Tiranë për të takuar, si qash kam shkuar të takoj edhe në San Diego. Po, udhëtime tjera kanë qenë udhëtime pushimeve në Tajlandë, është pashtu udhëtime interesant, sepse është vendi mirë, është natyra mirë, por unë mendoj se sa i përket detit, bregdeteve, i Shqipërisë vazhdon të mbetet ndër më të mirë, sidomos Shqipëria e Jugut, kështu që po, Tajlanda, në Maldivës nuk kam shkuar, po duat, do doja të shkoja dhe atje, por sërisht mendoj se Shqipëria ka vendet të tillat të cilat edhe mund të krahasohen me këto që po i përmendit tani. Pa tjetër, me i vizitu kuptohet edhe ndërkohë kur më tregove për këtë pjesën e studimeve, tash për para mendoj, a jo adrenalina, një të nko energjia, studentore, jeta, që s'ka edhe stresin, në fakt, sepse unë një të nko dhe punoja, sepse programi master ka qeni dizajnuar të njërë për ata që punonin, ne vinim, i kemi pas 2 javë ligjërata intenzive, fillonim në ora 8 dhe përfundonim 4 ose 5 mas ditën, nga njerë edhe me vonë, por gjithmonë e jemi kujdesur që t'i shfrytëzojmë vikendin, dhe gjatë vikendit edhe si grupi studenteve organizoshim që aty ku inim, ishim të azam qovë në Barcelonë,
apo në Luksemburg të bënim apo Gracin. Në Grac edhe në Bolzano në Akarat shkojmë edhe më shpesh për shkak edhe provimet pasaj mbaheshin atje. Por ne të organizojmë edhe të dalim jashtë qyteteve apo të vizitojmë, sepse Barcelona ka vende pa fund për të vizituar, edhe vendet të ndryshme dhe natyrisht mas diteve gjithmonë i shfrytëzonim. Por programi për fat mirë ka qenë i tillë që ne provimin e kishim në fillim të ligjëratave, që e hiqnim stresin e provimit të ligjëratave të kaluara, dhe pastaj se ndryshe është kur e ke stresin e provimeve, është shumë problem. Ne mbaj mend shkonim zakonisht një ditë ose dy përpara para provimeve, edhe për të diskutuar me zveti, për t'i ndarë një orit, dhe gjithmonë ka qenë stres. Deri sa kryej provimi, dhe unë masë e kam përfundu provimin e fundit, ma i menë me dy kolegë tjerë, njëra ka qenë pashtu nga Tirana, një gjenerat me herët se unë, ajo tash, edhe ajo ka shkuar të jetoj në Shtetet Bashkuara, dhe një turk, Serhani, me cilin para një muaj kam komuniku, sepse i duhet disa informacione për Kosovën edhe aj punën e Gjenevë me ajo jemin. Kemi shkuar nga Bolzano, që është në veri, përmes Venecias, Venedikut, dhe kemi nejtë në Romë dhe në Vatikan, e kemi kaluar dy ditë, dhe e di se ajo ka qenë udhëtimi mirë, sepse tashmë ishte provimi fundit që e kemi pas, dhe e kishim djenjen, edhe unë përda ta kishim djenjen se e kishim dhenë provimin, se paka shumë kur hinë provime e din ti, nëse qa ki bëa, qa ki punu, kështu që e kishim djenin se e kemi dhe, dhe mbeti pastaj vetëm për ta përfunduar temën, për të filluar hartimin, shkrimin e temës, kështu që ka qenë edhe një loj, si me thonë, dhurate që e kemi bërë vetë, se pasi e përfunduam masterin ose i përfunduam provimet, duam të shkojmë të bëjmë një ultim në Romë, dhe si që tash me kërjes, ne ishim student, por edhe punonim se cili prej ne ish njëjtën kohë, por me gjitha të në moshë pakën kemi qenë më të ri, edhe në Romë e kemi vizituar gati të gjitha pikat turistike, gjatë ditës, dhe në mbrëmje ishim të lodhur, sa s'kam edhe, nuk kemi dalë asë një natë mbrëmje, që ndoshtë atë dikush edhe pak e beson se si është e mundër që për student mos dalë mbrëmje, po përshkak se ecnim shumë për t'i parë, sepse Roma ka shumë pika turistike të bukra për t'i vizituar, dhe shumicën për t'yre kemi bërë edhe në këmbë, lodheshim atë shumë sa nuk kishim e fuqi, plus ajo shoqja që a ime Tiranës lodheja akoma më shumë, dhe do më thonë nuk kemi dojnë mbromive, por gjatë ditës, për 3 ditë radhazi e kemi shijuar Romën në maksimum. E kujtime t'i pas kemat bukra, kështë në kone sudime, kështë që me i rujtë si arkiv. Unë besoj se shumica, ajo është mosha, po ashtu që të bënd që ndoshtë atë njëta gjëra t'i shi është ndryshe, njëta gjëra të duken më të bukura. Unë kam shkur të azëm Barcelona edhe pastaj, por është ndryshe. Ka që ndryshe edhe më shumë i kujtoja vendet, sepse kam shku me punë, kam shku me një konferencë atje, dhe kam dashtë të shkoj të sho salën ku i kemi majtë ligjeratat, edhe lagjen ku kemi pas banuar, më dukej ndryshe, nuk dukej me njëjtë e bukur, si që ka qenë gjatë kohës së studimeve, kur kemi qenë 20 studenta, si që tash nga vendet ndryshme të Evropës, me tjetër energji. Edhe mira që i keni ruaj kontaktet ende, kështu që kjo... Me disa prej tyre po, jo me gjithë, por me disa prej tyre na lidhë dhe puna. Ose jemi takuar me ndonje konferencë rajonale, ose jemi takuar, kemi shkëmbyku na është dash na informacion për ndonje organizohë, ndonje vend, kështu që po me disa prej tyre jam takuar sërrisht edhe pas studimeve. Shqipe, kjo periuda e studimeve të hap një farë formë një rrugëtim drejt karjerës tojnë, dhe cilin të kemi ndu ka herë për me ndërtu, edhe unë thashtë edhe ma herë që të kemi pa mjaft aktive në përfushat ndryshme, edhe me shoqinë civile, edhe me organizatat ndërkombëtare, edhe në politikë, ma djetë ashtë kemi edhe në konak, gogja shpash, si analiste. Po, tashtë në pjesë e kanal dhe që, po. Të regona se qësh sa shetë për mbushur vetën me këtë rrugëtim në karjerë, dhe ajo Shqipja me ato andra që i ka pasi e vogël, sa ndjeshe për mbushur për kësaj? Personalisht ndihem e përmbushur, por kur je
në moshë të re apo dhe fëmijë mendon cila është ëndra jote si individ për ta dhe çka të përmbush personalisht, por me kalimin e kohës dhe varësisht edhe fushës ku futesh, mendoj se pastaj mendon se cili është misioni jot, cili është qëllimi jot në jetë. Dhe, unë gjithmonë kam dashur angazhimin në jetën publike, si fëmijë, si studente, edhe në kohë kam pasur kryetare unioni studentave në shkollën e lartë në Prizren. Dhe pastaj ajo kalon për te personales dhe tash edhe në nivelin e përgatitjes profesionale të përvojës, ndoshta edhe të moshën në cilën jam, tashmë nuk kam ëndra apo dëshira personale, tashmë ëndra dëshirat e mia janë për shoqërinë, për vendin tem, për shtetin e kështu me radhë. Dhe në këtë pikë kam frikë se nuk jemi të përmbushur, por ende si shtet nuk kemi arritur nivelin çfarë do donim të arrinim. Ende jemi vendi që i kemi të kufizuar lëvizjen. Unë shpesh herë qëllimisht nuk flas shumë për udhëtimet e mia sepse mendoj se unë kam qenë me fat. Por fatin e njëjtë nuk e kanë një përqindje e madhe e qytetarëve dhe nuk dua të tingëlloj sikur unë po mburrem, kur e di se ndoshta numri më i madh i qytetarëve nuk e kanë një fat të tillë. Pastaj ende niveli i lartë i papunësisë, pra përderisa unë e kam pas fatin të mendoj dhe të ndroj punat, të mendoj për karrierën, një numër i madh i njerëzve kanë ndër të gjejnë një vend pune. Ose mirëqenja, përderisa unë mund të flas që të tutoj të shkoj në pushime, numri me i madhi njerëzve nuk e kanë mundësin, ndoshta asë për t'im përmbushur nevojat elementare, dhe kjo nuk më bënë. Asë të përmbushur dhe natyrisht nuk më bënd të ndihem mirë, nuk më bënd të jem e lumtur. Tani, nuk është faji im, nuk është barra ime, nuk është vetë përgjegjësia vetëm e imja, pse ne si shoqëri jemi në nivelin çfarë jemi. Megjithatë, unë e përmenda në fillim të emisionit që thashë se ne ndoshta duhet fillojmë diskutimin se cila është përgjegjësia secilit individ dhe duke qenë edhe qytetare e këtij vendi natyrisht se mendoj se secili nga ne përfshi edhe veten time, jemi përgjegjës për nivelin ku jemi, për gjendjen në cilën jemi dhe secili prej nesh do duhet të kontribuonte më shumë kudo që është, duke filluar për veten e vet, të investonte më shumë qoftë në studime, qoftë në marrin gjetje një profesioni, një zanati, sepse nuk mendoj se vetëm të kryesh një shkollë, një fakultet të ndihmon që ti të gjesh një vend punet mirë apo të jesh i përmbushur si që thatë jo, mendoj se qëfar do loj punet, qëfar do loj zanati që të bënd ty të ndihesh mirë është në regull dhe atë duhet të bësh njëren më të mirë që ti din dhe mundesh. Kështu që në këtë aspekt mendoj që edhe unë personalisht kam shumë punë angazhim për të bërë për se cili qytetari këti vendi. Qoftë, se cili që është i moshës madhore, sidomos, ka përgjegjësi dhe ka ende punë për të bërë njërë që ne të jetojmë ose të jemi një shoqëri çfarë duam të jemi e unë mendoj që ne duhet të jemi një shoqëri e përparuar si që janë vendet, shumica e vendeve të Evropës apo të botës perëndimore. Është që për kënjë mesazh mjaft i mirë edhe kur ti më plotë kështu me mbyllë edhe intervjisën për sot, të në falë ndrej shumë për energjinë e mirë edhe gjitha këto rrëfime që i ndodhe bashkë me neva edhe unë përshpesoj që kemi u pa shumë shpejt prapë. Unë falë nderi dhe në veç anti du t'i përmend edhe tri mesa tjera të mijat, sepse sot tri, me tri për tyre unë jatë ju, po ju nuk unë jatë me Tringën, me Vlerën edhe me Erinën. Cila shpresoj se në ndonjën nga emisione tjera do t'jenë tu dhe unë veç anti duhet t'i përshëndes edhe t'ju thëtë se hala ju do shumë. E po, me shumë dashuri kështu, ne po kalojmë të një fragment tjetër për emisionin që kemi, Shqipe, falemderit shumë edhe njerë. Falemderit shumë e këzona, edhe gjithmonë knatësime qenë me ty. Falemderit.